concretas em diárias ceditas se são. Dyshon se me njësa po shkarguar, ka më shkarguar me një automjet, por gjithë me ka qatë në poshën e drejtim të qëndrës dhe për të shpëndarë në rrugë të tjera. Por kjo pa tjetë të duhet të kuptuar dhe duhet të parë nga ana e kamerave të sigurisë, të cilat janë sekuestruar.